se Romës që i detyron të rikthehen. Pakti Rama Meloni shkoi deri në fund. Kampi u hap, emigrantët erdhën. Dhe ta sqarojmë. E keni denoncuar vetë ju ndër të parët. Nuk mendohet të ishte ky kampi i parë. Dhe i vetëm. Është e vërtet, faktikisht, unë prej 3 ditësh kam qëndruar në Shëngjin Gjadër dhe në Lezhë, kam shoqëruar një grup gazetarësh të Raj 3, të cilët kishin ardhur në Shqipëri për të ndjekur nga afër procedurën e ardhjes së emigrantëve afrikan nga Italia drejt Shqipërisë. Ju e keni ndjekur anijen ushtarake Libra italiane, e cila në fakt nuk solli Libra, por solli emigrant afrikan në Shqipëri, 16 persona, ndërkohë e para që të njeset një anije drejt Italis, nga Italia drejt Shqipëris, me 16 persona, ka një kosto shumë të lartë, duhet thënë, por kjo është një histori që i përket për shtetit... Po pa tjetër pra. Kjo është një histori që i përket shtetit italian, ju po e ndiqni edhe nëpërmjet të titrave të syrit, debatin e madh që ka plasur Itali për këtë skandal, se nuk është më një marrëveshje Rama Meloni, por pas goditjes përfundimtare që i dha gjykata e Romës, sigurisht që këtu nuk kemi të bëjmë me një marrëveshje, por këtu kemi të bëjmë tani më me një, po themi, akt korruptiv të dy kryeministrave të Italisë dhe të Shqipërisë. Kur kemi parasysh diçka që në Shqipëri i nderuar Blet, kemi një kryeministër i cili për hir të vërtetës nuk pyet njëri, ishte një marrëveshje personale e kryeministrit Rama me Melonin dhe kemi të bëjmë pra pikërisht me një marrëveshje që tani më jo vetëm që u godit nga gjykata ndërkombëtare e të drejtave të njerëzit pikërisht në Luksemburg, por ju dha një goditje edhe nga gjykata e Romës. Si do thotë, emigrantët që kanë ardhur do kthehen brapsh në Itali. Olon, nuk mendoj të ishte Gjadri i vetmi kamp refugjatësh, edhe Buzëvjosës, apo jo? Faktikisht ne kemi denoncuar Blet që Shqipëria do kthehet në një precedent shumë të rrezikshëm për emigrantë të tjerë afrikan që do vinë në Shqipëri, sepse kur kemi parasysh dhe ato që ka thënë kryeministri Bavarisë që edhe ne jemi të interesuar për këtë marrëveshje, kur kemi parasysh edhe Britaninë e Madhe që edhe ata janë duan të sjellin emigrant afrikan apo vende të tjera të Bashkimit Evropian, pra gjykoj që Lezhë nuk ka qenë i vetmi vend që emigrantët të vinë nga jashtë brenda, pra për të bërë në Shqipëri, për ta kthyer Shqipërinë në një vend tani më për pritjen e emigrantëve afrikan. Ne kemi menduar që pjesa e dytë do vinë në thjerë, por në rast se kjo marrëveshje do goditet dhe do kemi atë që gjykata e Romës vendosi sot që emigrantët afrikan të kthehen, atëherë e gjithë kjo histori do mbetet nul. Është shqetësuese, Olon, pasi gjykata e Romës duket sikur ka më shumë integritet se gjykata kushtetuese shqiptare. A është shqetësuese dhe pasi sistemin e drejtësisë kjo? Edhe parlamentin vetë, pasi parlamenti e votoi marrëveshjen personale të Ramës me Melonin. Gjykata kushtetuese shqiptare është tani më një puthadore kryeministrit Rama. Unë kisha shumë besim që gjykata kushtetuese shqiptare do duhej ta kthente këtë marrëveshje, por kur kemi parasysh që kjo gjykatë është më e dobët se gjykata e shkuar, kjo është një mendim im, atëherë nuk na mbetet gjë tjetër veç se t'i themi turp kësaj gjykate. Ka i debat jashtëzakonshëm në Itali në këto momente, ku partitë opozitare akuzojnë Melonin. Kemi një vendim të gjykatës europiane e cila thotë që kjo marrëveshje shkel të drejtat e njerëzit, ndërkohë kjo konfirmohet edhe nga gjykata e Romës. Pra, për praktikisht, të gjithë emigrantët që erdhën, që janë diku te 12, nesër do kthehen nga Vlora drejt Italisë dhe ka rënë pra kjo marrëveshje Rama Meloni. Kemi një marrëveshje nul. Kampi Gjadrit është poshtë. Ingritur. Dhe bëhet... Mund përdoret për emigrantit Gjerman. Kryeministri Bavarisë ka shprehur bindin e ti. Jo Buzëvjosës, Rama mund të paraqes, tashmë e kemi infrastrukturën. Dime të ku ti mbajmë. Nuk e di këtë Blet, por fakti që... Jo, dakord, edhe unë kështu kam menduar, por unë jam shpres plot sot nga gjykata e Romës. Para dy javësh kam bërë një status, me syt nga Roma e quaja statusin tim, për të parë se çdo të ndodhë me Romën. Me sa duket,
Interesat e Shqipëris më mirë mbrohen nga jashtë brënda se sa nga vetë gjukata kushtetuse. Kështu që gjukata Romës u ngrit në lartësinë e duhur në këtë rast. Alon, tjë fakt shqetësues dhe realisht shqetësues, ka të bëjë edhe me shoqërinë civile dhe me qytetarinë shqiptare. Pavarësisht se u tentua të protestohej kundër emigrantëve shqiptar, ishte shqetësues arroganca e kryeministrit duke thënë se ne kemi borxh Italisë. Borxh të cilin Italinë Giorgia Meloni do ta kryqëzojnë media, opozita e tjerë me rradh do e vënë në shënjesër në qendër të ciklonit, pasi mediat italiane dhe opozita italiane do kërkojnë llogari për milionat e eurove të cilat ku kanë shkuar dhe pse shkuan pa u marrë vendimet e gjykatave. Por shqetësuese është arroganca kryeministrit Rama Ullon, pavarësisht se ka protesta, pavarësisht se ka kundërshti. Ka një grupë deputetësh të cilët ngren kartonin, ka një gjykatë kushtetuese që ratifikon marrëveshjen e tij. Çfarë duhet të ndodhë më shumë që të ketë një reagim realisht popullor? Un besoj që reagimi duhet të ishte më i madh. Më kujtohet se si ne bashkë me grup aktivistësh të tjerë që po ndiqnim kauzën Shqipëria kundër shpopullimit, vitin e kaluar, me datë 8 nëntor shkuam në portin e Shëngjinit dhe bëm reagimin e parë, protestën e parë. Jemi filmuar atëherë më shumë nga mediat italiane sesa nga mediat shqiptare, u censuruam në media. Unë besoj që reagimi duhet të ishte më i madh nga qytetarët shqiptar, nuk po them shoqëria civile, se shoqëria civile në Shqipëri është e korruptuar, është një gjë, një instrument në duart e Ramës që ushqen Rama dhe e përdor dhe e shtyp, është një spin-off i Ramës, e përdor sa herë ai ka nevojë për kauza dhe për punët që i shkojnë keq. E parë në këtë vështrim unë do doja që të kishte një reagim më të madh, po themi nga qytetarët shqiptar, mungoi reagimi, po të paktën jam shpresë plot tani që gjykata në këtë rast do të po reagon një gjykatë e jashtë. Gjithmonë syt nga jashtë, gjithmonë syt nga ndërkombëtarët, pasi ne brenda nuk po kryejmë asgjë. Shumë vërtet Bledi, me të thënë drejtën kemi qenë vetëm edhe vjet siç e përmenda përveç protestës që organizuam në Shëngjim, organizuam një tryezë në Hotel Tirana me intelektual me qytetarë të ndryshëm, por mbeti vetëm aty. Pra do duhej që reagimi të ishte më i madh. Ja pra këtu në këto kushte jemi. Gjithsesi, kjo është një marrëveshje që shkel drejtat e njeriu. Keni parasysh diçka edhe në Itali dhe në Shqipëri, përdoren fjalë si përpunim njerëzish. Përpunim unë e di që bëhet për mbetjet, jo për njerëzit. Pra përpunim e migrantësh. Në rast se këtu do diskutohet për përpunime, për gjëra të tilla, atëherë nuk kemi të bëjmë me njerëz, por me mbeturina. Siç po i trajtojnë këta, njeriu ka dinjitet, Zoti ja ka dhënë një jetën njeriu dhe ai ka një dinjitet. Nga do qoftë ky njeri, nga Bangladeshi, nga India, nga shtetet tjera, qoftë edhe të botës së tretë, por ti trajtosh në këtë lloj mënyre dhe në këtë lloj forme, unë mendoj që është fatale. Për Italinë, por edhe për Shqipërinë këtë rast, sepse më shumë më duhet merrem me Shqipërinë, me kryeministrin tim. Alon, falenderoj që isha me mua. Faleminderit. Syri Televizion ka mënyra të ndryshme për përcjellje informacioneve të saj, sigurisht